Sono Don Matteo Di Fiore, direttore del Centro Sociale Educativo Don Bosco di Pristina in Kosovo. Il Centro Don Bosco di Pristina ha quattro settori: il settore del Dipartimento per la Formazione Professionale, Ufficio Progetti e Creazione Lavoro. Il secondo settore a noi molto caro è il Liceo Tecnologico, con indirizzo informatico e telecomunicazione. Il terzo settore è il centro giovanile, oratorio salesiano. Il quarto settore è la comunicazione sociale. Questi quattro settori, anche se indipendenti, interagiscono molto tra di loro. E nello sviluppo della cultura educativa, sociale, nello sviluppo anche di ciò che è meglio per i giovani, per la loro crescita, in questi anni abbiamo attivato una collaborazione molto efficace con EIPAS, il cui centro è in Italia, a San Telmo in Colle, Bari. Il rapporto con EIPAS è andato crescendo e ha portato noi ad attivare delle strutture che potessero valorizzare questa collaborazione con EIPAS, che ha come obiettivo quello di preparare con internet, con l'informatica, di offrire una formazione digitale, uno degli obiettivi della Comunità Europea, abilitare all'utilizzo del digitale. In questa nostra organizzazione è andato crescendo il coinvolgimento dei giovani, dei nostri alunni del liceo tecnologico con indirizzo informatico e telecomunicazione, per cui si è fatta l'esperienza e sta crescendo EIPAS Club, che è un mettere insieme i giovani più interessati ad partecipare, a coinvolgersi nell'utilizzo di una educazione informatica digitale, non solo come aspetto tecnico, non solo per quello che può essere il sussidio per l'ambito scolastico proprio, ma anche con l'obiettivo di voler attivare azione educativa, azione di prevenzione nell'utilizzo dell'internet, azione anche di indirizzo positivo di questo grande, diciamo, sviluppo e promozione del digitale. Questa azione, coinvolgimento nell'ambito dell'informatica, porterà certamente il nostro liceo a fare un passo avanti verso l'utilizzo delle strutture digitali anche nella scuola, coinvolgendo quindi i professori e gli alunni. È uno degli impegni prossimi nostri. Per cui, quando EIPAS, la struttura la presidenza, hanno voluto riconoscere il nostro impegno con EIPAS Club, una giornata che abbiamo realizzato in piazza qui di Madre Teresa a Pristina. Praticamente voglio ringraziare di cuore Cerchi Pass, che ha riconosciuto e riconosce il nostro impegno, il nostro coinvolgimento, la nostra adesione a un progetto che è presente, ma è soprattutto di futuro e che realizza, aiuta il giovane a imparare meglio, ma anche a interagire meglio con gli altri. Per cui grazie Certi Pass per il riconoscimento dato al nostro nascente club EIPAS, e ci auguriamo di poter interagire sempre di più per il futuro. Grazie.
Përshëndetje, unë jam Alinor Durmishi, jam koordinatore e qendrës trajnimeve Don Bosco këtu në Prishtinë. Fillimisht, dua t'ju falenderoj përzemërsisht që t'i pasim për çmimin që në kanë darë për APAS Day, çmimin A-Center Relation Award 2012. Faleminderit shumë. Ne jemi shumë i njohës dhe jemi shumë të kënaqur që ju keni vlerësuar punën që ne kemi bërë me shumë përkushtim këtu së bashku me APAS Club Kosova për hir të kësaj dite. Kemi bërë thjesht një organizim pikërisht në muajin e rinis në Prishtinë me nën qershor 2012-s. Ka qenë një ditë jashtëzakonisht e bukur, organizuar në qytetin e Prishtinës, ekskluzivisht brendit dhe të mira do të thotë që ka brendi Certipas. Si edhe dhe të kjo ditë, ne ishim të organizuar në APAS Club Kosova, fillimisht i sishim 20 antarë, më pas sigurisht në mërë shkoj duke rritur, dhe po bënim takimet të përjavshme. Ne, në takimet tona, bënim trajtimet të temave të ndryshme. Fillimisht trajtonim tema për sigurinë digitale, për shkatsi digitale, po ashtu bënim edhe analiza dhe trajtonim tema të zhvillimin interpersonal. Duke bërë analizat të ndryshme, nga perspektivat të ndryshme, ne thjesht ardhëm në përfundime që vërtet të mirat që sjell brendi APAS duhet t'i ndani me të ri të tjerë në mënyrë që kohën e tyre ta zënim me gjëra të dobishme e duke i lënë shumë pak kohë mundësisë që ata të mund të jenë të kapluar nga monotonia apo nga gjërat të cilat thjesht nuk krijojnë dhe nuk ndërtojnë të ardhme. Ne organizuam për këtë ditë. Fillimisht njoftuam të gjitha shkollat e mesme të qytetit, njoftuam student, sepse në APAS Club përpos nëzësve të shkollave të mesme janë të inkuadruar shumë student të cilët japin një kontribut të jashtëzakonshëm. Ne organizuam diku për 3 ditë për këtë ditë të rëndësishme në qytetin tonë, për shkak se ne dinim që thjesht marketingu i mirë nuk është një rastësi apo çështje fati, është gjithsesi është një mënyrë mirë organizimit e planifikimit dhe ekzekutimit të gjërave. Ne po funksionojmë si një organizëm, secili po jep të kontributin e vet, ku klubi po funksionon në mënyrë të shkëlqyer dhe sigurisht këto kontribute quajnë në rezultat të jashtëzakonshëm. Ne besonim shumë në idenë tonë, besonim në rezultatin e mirë që do të kishte kjo ditë, për shkak se ne dinim që të rinjtë janë shumë të ndihshëm dhe emocional dhe ata nuk knaqen me të mira materialet të çfarë do lloj, ata thjesht knaqësinë e ndjejnë kur arrijnë të krijojnë marrëdhënie të mira dhe raporte të ndërsjellta me njëri tjetrin. Dhe pikërisht ne këtë e dinim dhe organizuam shumë mirë, ku përmes mjeteve të informimit ne arritëm të njoftojmë të gjithë të rinjtë shkollave të ndryshme të Prishtinës dhe po ashtu edhe të qyteteve të tjera, sepse ne përdorëm gjitha mediumet për një çështje të tillë. Gjë e cila rodhi shumë bukur dhe në ditën e pas në Prishtinë u vizituam nga shumë të ri, jo vetëm nga kryeqyteti, po ashtu ne kishim vizitor nga e gjithë Kosova, kishte vërtet një kënaqësi dhe për pos të rinjve, gjë që do të ishte mirë, do të thotë për ta vënë parë në këtë moment, ishin domethënë vizitor shumë të këndshëm edhe prindrit e tyre, të cilët ishin shumë të interesuar. Shumë të interesuar ndoshta për faktin se teknologjia është bërë pjesë shumë e rëndësishme e jetës dhe pandashme të rinj dhe ata vërtet ishin shumë të interesuar për të krijuar një marrëdhënie të mirë fëmijët e tyre me teknologjinë, me pajisjen e tyre që ata punojnë apo thjesht argëtohen dhe kështu ne po përpiqeshim të bëjmë një gjë të tillë dhe me ta së bashku më pastaj thjesht rrodhi një gjë që ne organizuam dhe një takim këtu në Don Bosco ku ata u ndanë shumë të kënaqur, ku disa prej tyre të vetësuar nga gjithë kjo ngjarje, ata vendosën që fëmijët e tyre t'i regjistrojnë në trajnimet e APAS-it këtu në Don Bosco. Sigurisht ishte një gjë e arrirë. Pastaj gjërat rrodhën kështu dhe ne bëjmë një ditë jashtëzakonshme këtu ku të gjithë u argëtuam ndër të tjera përpos informacioneve të ndryshme për teknologjinë informative, gjërat të tjera ne ishim të vizituar nga shkolla muzikës, nga shkolla të ndryshme, nga të rinjtë të ndryshme, të cilët po bënin aktivitete të çfarë thjesht po na kënaqnin të gjithë dhe vërtet rrodhi diçka shumë bukur.
Unë do të doja të sugjeroja të gjitha i qendrat ku do që e në përbot të bë një organizim të tjil. Vërtet është një organizim i arzakonshëm dhe mund të themi pazëvëndësushëm, sepse ju direkt arini që të jeni prezent dhe të kryoni një lidhje direkte me të rinjt, gjithja është shumë e bukur. Thjesht ju arini përmes këti elementi të ndihmoni të rinjt, që për cilën ta kanë shumë nevoj që të kryojnë një marrëdhënie të shëndoshme me teknologjinë informative, me pajisjen e tyre. Thjesht sot të jemi të vetëdijshëm që ka domethënë të ri që qasën vazhdimisht në internet dhe vazhdimisht të ka të atill që mund të binë edhe prej e qasjeve të ndryshme, mirë po thjesht një orientojmë përmes edhe mundësive tona që ata të kenë një qasje të mirë dhe të duhur. Thjesht gjatë gjithë aktiviteteve ne kemi përbazë dhe kishim përbazë sigurisht të mira që sjell e pasi dhe të ofronim sa më pranë të gjithë të rime këtë gjë. Dhe po ashtu një gjithë tjilë sugjeroj edhe për ju të dashur, ku do që jeni në për e qenë në përbot, ju sugjeroj të bëjë një gjë të tjilë, është një mrekulli e vërtet. Njene i pas Club Kosova, pavarësisht që vinë nga një vend i vogël i Evropës, ne fuqishëm besuam në idejnë tonë dhe kështu doli thjesht na solli shumë rezultat ideja, do të një gjë tillë të bëhej kudo, thjesht ne tani më besojmë që aq më shumë që tani më kemi marrë një vlerësim nga Certi Pas, kemi marrë një shmim gjë që na motivon shumë për të punuar. Kjo të regon që nuk ka limite se nga cili vend vjen, thjesht është rëndësishme që të besosh fort dhe të punosh shumë për idenë që tashmë keni përcaktuar dhe thjesht limitet nuk mund të vlejnë, limitet janë ato që na ja parashtruar vetëm vetes dhe të mendjes tonë. Kur të sugjeroj për një organizim të tillë, gjithsesi do t'ju them që vërtet është shumë lehtë i organizueshëm për shkak se aktivitetet që duhet ndërmarrë për këtë organizim janë shumë lehtë aplikueshme. Thjesht duhet të keni një dëshirë të madhe dhe vullnet për të bërë një gjë të tillë dhe për të i kaluar çdo sfidë. Më pastaj duhet të keni disiplinë kur punoni në grup, gjë që ne kemi kultivuar si shumë këtu dhe ja dolëm. Më pastaj përpos disiplinës është jashtëzakonisht shumë i rëndësishëm edhe fakti se ju do të përcaktoni për gjë, përcaktimi i cili do t'ju ndihmojë shumë të kapërceni të gjitha sfidat që paraqiten, të ju ndihmojë që të kapërceni edhe disa dështime që secilsesi ato janë të përkohshme, janë pika ku neve na pjekun dhe na bëjnë më profesional dhe na shtyjnë të punojmë. Dhe kështu, gjithsesi unë po ashtu do doja shumë që ky çmim që është ndarë në këtë vit për e Center Don Bosco në vitin e ardhshëm të ndaj po ashtu për të njëjtën arsye për ndonjë ditë e pas kudo në përbot, pse jo të mos jetë kjo në e pas day në Shqipëri apo në Rumani, Poloni, pse jo dhe deri në Amerikën Latine të shkoj kjo gjë, do të ishim shumë të gnaçur. Dhe njëherë i falenderoj shumë Certi Pasi, vërtet ky çmim na ka nderuar. Ju faleminderit e ju dëshiroj suksesën në të ardhmen. Ciao. E Pas Italia, grazie per la vostra collaborazione. Siamo molto contenti di essere parte del vostro lavoro. Come sappiamo, l'unità